Grenell akuzon Blinken, mbështetet financiarisht nga Soros. Ambasadori Richard Grenell shkrua në Twitter se sekretari amerikan I shtetit Anthony Blinken po sfidohet nga një gjykatë ndërkombëtare duke ju referuar asaj të Parisit, ku ish kryeministri Sali Berisha e ka paditur për shpifje. Grenell thekson se mbështetja financiare që Soros I jep Blinken dhe familjes së tij përkthehet nga ky I fundit në sanksione që ndalojnë udhëtimet drejt SBA ndaj kundërshtarëve të magnatit amerikan. Ky është një skandal, shkruan Grenell. Sekretari I shtetit Blinken po sfidohet në një gjykatë ndërkombëtare. Mbështetja e madhe financiare familjes Blinken nga George Soros ka ngritur pikpyetje në lidhje me sanksionet e njashme për udhëtimet që vendos Blinken ndaj kundërshtarëve të Sorosit. Ky është një skandal, shkruan Grenell, ndërsa ka etiketuar në postimin e tij kongresmenin Lizeldin, I cili ishte I pari që I kërkoi llogari sekretarit amerikan të shtetit pas shpalljes së Sali Berishës non grata. Sekretari I shtetit Blinken po sfidohet në një gjykatë ndërkombëtare. Mbështetja masive financiare e familjes Blinken nga George Soros ka ngritur pikpyetje në lidhje me sanksionet e njashme për udhëtimet që vendos Blinken ndaj kundërshtarëve të Soros. Ky është një skandal. Kongresmeni Lizeldin po merret me këtë çështje.